Bisedë me mjekun, një program dedikuar shëndetit me këshilla e kura mjekësore. Bisedë me mjekun vjen tek ju vetëm në Radio 1. Radio 1 në 93.2 MHz. Bisedë me mjekun. Bisedë me mjekun. Përshëndetje miqtë dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 në 93.2 MHz. Jemi në bisedë me mjekun me doktorin ton, doktor Petritin. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Në fakt ne sot doktor kemi vendosur të trajtojmë një temë tepër interesante pas një diskutimi së bashku. Miqtë dashur, her pas here kemi dëgjuar çfarë është veçi i mesit dhe problematika të ndryshme që ne mund t'i hasim, të afërm me tan ose mund të vuajmë edhe vet. Kështu që sot do të trajtojmë sëmundjet e veçit të mesit, apo jo doktor? Po. Atëherë, çfarë është veshi i mesit në tërësi dhe cilat janë sëmundjet që kalon ajo ose problematikat shëndetësore? Tani, me të drejtë, tema është, sepse është një problem që takohet shpesh, sidomos tek fëmijët nga mosha 6 muaj deri në 3 vjeç, por mund takohet edhe tek të rriturit. Por para kësaj duhet të dimë ç'është veshi. Veshi është aparati i dëgjimit, thotë, dhe ka dy funksione kryesore: ka të dëgjuarit dhe ruajtjen e ekuilibrit. Këto funksione i kryen tre pjesë ndryshme që ndërtohet veshi. Veshi ndahet në tre pjesë për një quhet veshi i jashtëm, e cila fillon nga llapa e veshit, nga hyrja në vesh, që i themi ne meatus, dhe deri tek daullja ose membrana e timpanit, timpanike. Nga membrana timpanike deri tek foramen ovale, i themi ne, është një grop që e lidh me veshin e brendshëm, që vazhdon daullja e veshit ose timpani, membrana, vazhdon me kockat e dëgjimit që janë çekici, kudra dhe yzengjia, dhe vendoset në pllakën që lidh me aparatin, pastaj me koklean, ku ndodhen kanalet gjysmë rrethor, vertikal dhe horizontal, që lidhen me ekuilibrin, dhe koklea që lidhet me dëgjimin, dhe nervat plus muskujt që realizojnë këtë. Veshi mesëm është pra midis daullës veshit dhe kësaj foramen ovale që ndan nga veshi brendshëm. Veshi mesëm është i vendosur në një hapsirë që quhet kaviteti timpanik, meatus, kaviteti timpanik, i cili lidhet me hundën nëpërmjet tubit të eustakut. I theksuam gjitha këto gjëra, sepse pikërisht një nga shkaqet kryesore që të çon në një otit të mesëm të veshit është blokimi këtij tubit që lidh hapsirën e timpanike me hundën. Pra kjo bën balancimin e presionit, sepse një nga shkaqet, për shembull, të otitit të mesëm është edhe presioni ose forca barometrike, i themi neve, si rezultati i ushtrimit të një presioni nga jashtë në daullën e veshit. Kur ky tub është i bllokuar, edhe kjo çon në një otit. Po fjala otitis quhet inflamacion. Pra otitis i veshit të mesëm është inflamacioni i veshit të mesëm, i cili mund të vijë qoftë si rezultat i rritjes së lëngut në këtë hapësirën timpanike, qoftë dhe pranisë infeksioneve që janë bakteriale apo virale. A nga më të shpeshtat është infeksioni pneumokokësik, nga pneumokoku. Kjo është vënë duke, sidomos sepse tek ata që kanë bërë vaksinën kundër pneumokokut takohet shumë rrallë dhe otiti i mesëm. Tani, cilat janë shenjat? Shenjat që njerë duhet theksojmë që kjo është shpesht tek fëmijët, që mund të vi nga njerë dhe e qara e shtuar e fëmijëve. Pra vetë otiti jep të qarë, po dhe qara, kur fëmijët qajnë pashkak, çon në një rritje të presionit të veshit. Dhe kjo mund të ngatrohet me otitin. Prandaj ka disa prova që e vërtetojnë. Por nga ankesat që ka i smuri nga veshi i mesëm, është e para dhimbja. Sepse ka dhimbje, ato mbaresat nervore që janë aty, reagojnë qoftë me rritjen e presionit, qoftë me inflamacionin. Dhe po ta shikoj membranën e timpanit nga jashtë tek doktori otojatër, e duket që është e skuqur dhe e bombuar. Domethënë ka një, sidomos kur bëhet prova tek fëmijët që janë më të rritur apo ke të rriturit. Kur bëhet prova e presionit, ajo dallohet shumë qartë që në të njëjtën kohë, sepse edhe otiti ndahet në disa faza, ka faza akute dhe kronike. Dhe seroze, që është thjesht vetëm prodhimi i shtimit lëngut. Në këtë faza akute kuptohet ka një fillim të menjëhershëm me dhimbje, me temperaturë, me shqetësim, është shqetësuar fëmia. Dhe këtu ka të bëjë shumë tani dallimi i mirë që kemi të bëjmë me veshin apo e qara është për një shkak tjetër. Sepse kjo ka të bëjë pasojë me përdorimin e antibiotikëve. Prandaj zakonisht pritet 24 deri në 24 orë për të filluar antibiotikët apo jo. Dhe merren masa
të tjera parandaluse që përdoret tek. Që mund të jenë, për shumë, doktor? Të masë para... parandaluse, për shumë, përdorimi i diçka e të ngrohtë ke veshi, ose alkoli borik me pika. Më falë edhe një pyetje në lidhje me alkolin borik, si duhet të përdor, doktor, me pambuk brënda në vesh? Ashtë me pika, ajo, ose me pambuk nga të të veshi, e lagë atë dhe fund të ke veshi, ose pikon një dy pika. Tjetër është një... Kush është me mirë nga të dy e mëndë? Oksigen, ujë oksigenuar për shumë, i cili nuk ka as nga të smim, sa jo djek një qikur e përdor alkolin, por tek një rritu, sidomos mund të përdorish këta. Po ujë oksigenuar, 2-3 pika, i ve ato në vesh, nëzirë shkumën ajo, dhe e këthen të sëmurin nga veshi që dhëmë, edhe i rrjedh vetë. Duke rrjedhur, e dhe infekcionin që, sepse shkaktarët mund të vinë nga jashtë, mund të vinë dhe nga brënda. Nga jashtë, për shumë, mund të vinë vazhdimi i një infekcioni të veshit jashtë, që prek pasaj dhe da udhën timpanike. Ose e dyta nga presioni që thamë. Ose e treta nga një trupi huaj, futet një mizë, ose tek disa që kanë nga të smonë të kruajnë veshit në shkrepse, ata mund të agërvishtin membranën timpanike, dhe në të mund të zhvillohet një inflamacion. Normalisht, veshin në anë jashme prodhon një lend të veçantë që quhet dylli, cerumen i themeneve. Ky dyll dashin, duke u shtuar shumë, mund të çojë edhe në një far ulje të dëgjimit, shurdhim, dhe shumë njerëz zhbëjnë tani, marrin diçka. Disa bile pasojnë edhe me gjilpër, edhe kjo rrezikon që të çpoj membranën timpanike. Ku e çpuar dhe nga jashtë mund të infektohet dhe të japi inflamacion. Se ajo që vuan më shpesh është daullja e veshit, infeksionin e veshit mesëm. Pra ky është infeksion që vjen nga jashtë. Infeksioni tjetër mund na vijë edhe nga bllokimi i tubit të Eustakut, që thon. Sidomos në periudhën e ftohtë, kur shtohet rrufa, bllokohen hundët, nuk derdhen mirë lëngjet sekresionet që prodhohen në veshin e mesëm, sepse dihet që në mënyrë që kockat e dëgjimit, që thon, çekani, kudra dhe yzëngjia të funksionojnë sepse ato përcjellin vibracionet që ne i perceptojmë si tinguj. Dhe duhet për këtë 200.000 deri në 400.000 vibracione në sekondë që të perceptohen. Tani, në varësi të tonalitetit lartë këtyre tingujve, apo të zhurmave në vendet e punës, apo të zbritje uljes nga avioni, këto mund të shkaktojnë një presion më të madh, të e tendosin membranën timpanike, edhe mund të shkojnë edhe këto në premis për një infeksion. Pra, të gjitha këto të ardhura, qoftë nga bllokimi i tubit, qoftë të ardhura si traume jashtme, qoftë dhe me rrugë hematogene i themeve, një vatër infeksioni në një vend tjetër, me rrugë në gjakut mund të vejë dhe ke veshi, edhe cila mund të përre pasaj dhe deri në kock. Të gjitha këto të shojnë natë që e quajmë otit, i cili shfaqet tha me dhimbje, me temperaturë, dhimbje mund të dhe marri dhe komplet dhimbje në kokës, dhe dhimbje dhëmbi, ka raste që e shfaqet si me dhimbje që dhe më dhëmbi, shkon të dentisti dhe konstaton që vuan nga veshi. Pra të gjitha këto kanë rëndësi të njifen për arsye se zakonisht otiti bakterial kërkon patjetër antibiotik. Në një periudhë bile deri në 7 ditore. Por rëndësi ka që të dallohet mirë nëse kemi të bëjmë me otit apo kemi të bëjmë me këto shkaqe që thamë. Sepse duke qenë këto shkaqe të tjera, mjafton këto dy metodat e thjeshta që thamë. Doktor, ndoshta në këtë momentin e përcaktimit të saktë se çfarë është, a do ishte e mirë një analizë me mbjellje e përmbajtjes së brendshme të veshit? Analiza me mbjellje, sepse këtu çfarë them ne, veshi mesëm është i bllokuar nga jashtë, është daullja e veshit që nuk të le të futesh më është material. Por në rastet kur është çarmë membrana timpanike dhe nga veshi rrjedh qelm, që ndodh tek ajo që quajmë neve otitet kronike, tek fëmijët e vegjël të patrajtuar mirë, të cilët e kalojnë shpesh 2-3 herë në vit këtë otitin, tek ata që kanë vegetacione adenoide, që kanë hundët të blokuara, me mishtuva që thotë populli, të këto janë premisat e mëdha që zhvillohet otiti i mesëm. Dhe mos i patrajtuar mirë, ai qelbëzohet, qelbëzohet dhe çan daullën. Kur çan daullën ai, atëherë ngelet një infeksion kronik dhe shumë vështirë të mbyllet. Prandaj është mirë që tek fëmijët të cilët e të rritur, që kanë ankesë të veshit, që zgjat mbi 24 orë, duhet patjetër të kontrollohen tek otojatri për arsye se duke konstatuar në fazën katarale, për shumë me këtë mjekimi lokal mund ta kalojmë. Por dhe kur ka formuar inflamacion dhe qelbëzus pa u çarë vetë, atëre mjeku me metoda sterile bën një hapje të lehtë të membranës timpanike dhe qelbi rrjedh. Por duke qenë një hapësirë e vogël kjo, pra duke bërë një çpim të lehtë i themi neve, atëre ka mundësi që të mbyllet më kollaj, pa
shkaktuar çarjen e daullës që të çojë në ulje dëgjimi. Për ta rregulluar më vonë këtë plasjen vetë të veshit, kërkojnë operacione plastike pastaj, të cilat synojnë në riparimin e membranës timpanike, pra kërkon një ndryrje më të zhvilluar, më të theksuar, ose tek ata që ka vazhduar për një kohë gjatë dhe nuk janë urojtur. Se njerëzit do ta dinë tek ata që kanë për shkak të çarjes daullës veshit kronike, duhet që ta mbrojnë veshin, qoftë nga plurat, qoftë nga zhurmat, nga plurat dhe nga uji. Më thjesht është kur bën dushin. Pra përdorimi tapave ose edhe pambukut që të mos futet uji gjatë larjes. Ose sidomos tek notarët apo tek ata që ushtrojnë notin. Do të mbrojt veshët me ka tapa të posaçme për veshët kur futesh në ujë. Për të rritur pranë dhe nga presionet e ujit, po dhe nga infeksionet që mund të merren nëpërmjet ujit. Pra këtu ka rëndësi dallimi një herë. Forma e otitit akut dhe kronik. E dyta, marrja e masave parandaluese në kuptimin e lirimit rrugëve të sipërmjet frymarrjes. Në rast se hundët ngelen të bllokuara, ekziston rreziku si i sinuziteve, ashtu edhe i otitit të mesëm. Një otit kronik pasaj nën kupton që tre kockat e dëgjimit që janë shumë elastike, shumë të lëvizshme, që të përcjellin vibracionet për në foramen ovale, sepse ato meren nga lëkundjet e membranës timpanike i transmitojnë këtyre tre kockave. Këto ja çojnë endolimfës, është një lëndë që prodhohet në stresin e bërnshme të veshit mesëm, dhe aty kalon impulsi nga fizik, atëre transformohet, është mrekulli më vete kjo, që nga impuls fizik kthehet në elektroneurik, pra në përmjet nervit, në përmjet ndryshime që bëhet me elektrolitet që ndodhen aty, perceptohet si tingull në frekuencën përkatëse dhe analizohet pasaj nga qendra e të dëgjuarit. Kjo shpjegon atë që muzikantët për shumë janë gjendë të dallojnë notat muzikore të një opere, ose njerëz veçantë që dallojnë një tingujt, zërin e bilbilit nga qyqja, nga gjenkalla, nga ndërsa ata që kanë dëmtuar këtë, kanë ulur dëgjimin dhe me zhurmën vesh. Tek sidomos tek otitet kronike. Po për të mos vënë tek otiti kronik, do ta kapim te otiti akut. Për shumë një fëmijë që qan, mund të qajë për disa shkaqe. Një nga shkaqet qanës se s'është i ngopur. Atëre nuk basi kemi provuar disa zgjidhje të tjera. E dyta, qanës është ftohtë. Ka ftohtë për shumë vajzë stina me që se jemi konkretisht i përsëritet her pas here kjo dhimbja e veshit. Kujt? Është e madhe, vajza ime 6 vjeçare, vuan shpesh nga dhimbja e veshit. Kemi gjetur zgjidhje me këtë alkool limborik, por nuk është se kemi bërë një trajtim. Po mirë, a keni bërë ekzaminin te otoiatri? Se tham që ai një fëmijë apo dhe i rritur. Skuqe gripale më kanë thënë, ku kam shkuar skuqe gripale dhe më kanë dhënë thjesht, do të thënë në shumë pak raste më kanë dhënë antibiotik me pikë. Përgjithsisht me alkoolin borik më kanë dhënë të kaloj. Shumë shumë me otitin kataral, pra shprekur membrana dhe pjesa në membranë e pjesës brendshme të veshit, por pa inflamacion bakterial apo viral. Në këtë rast s'ka nevojë për antibiotik. Mjafton që përdoren antiinflamatorët lokal dhe qetësuesit që janë ibuprofeni. A përdoret për fëmijët ujë oksigjenuar që ju e përmendët në fillim? Po, ujë oksigjenuar, po si ai shkumbër. Për fëmijët, edhe për fëmijët. Edhe 2-3 pika aty dhe del shkumbër nga ajo. Brenda në vesh, jo në pambuk. Në vesh, 2 pika. 3 pika. Kuptoj. Dhe e lë nga ana që të rrjedhi vet. Nuk ka asnjë gjë të keqe. Prandaj këtu mund të përdoret. Mirë, përdorimi këtij është më i mirë se nuk jep djegje, siç jep alkooli borik. Në fakt vërtet interesant kjo çështje e veshit të mesit, doktore, sepse po, se duhet sjomos tek fëmijët, pra tham. Për shkak të shfryrjes me gjiqi feminëve, ka të bëjë shumë sepse rrit imunitetin. Dhe mbas 6 muajsh, kur antitrupat e gatshme që kanë marrë nga nëna fëmijë, nuk jepen më. Atëherë ushqyera me gjiqi rrit imunitetin. Sepse vet ushqimi cilësor që merren përmjet gjiqit rrit imunitetin e fëmijës. Sepse dihet që së mundën rrallë para ndalohen ose luftohen nga sistemi imunitari i trupit të njerëzit. Kështu që janë masa komplekse që të dalojnë. Por ka rëndësi kjo dalimit e këfëmijit. Edhe shenja me mirë është kur fëmija qanë, por nuk pushon, edhe kur e ve në gjijë, edhe kur atërë bet një shtypje tek me gisht, të regus tek veshë. Në rasa i e shton të qarën, atërë duhet marë masa për veshë. Tani, cilat janë komplikacionet? Komplikacionet e veshit, thamë do jenë, çarja daullës veshit, e cila mund të çojë në ulje të dëgjimit. E dyta, vazhdimësia infeksioni kronik i veshit do humbi atë lëvizshmërinë e kockave të dëgjimit.
përcojmë i themineve me kalimin e viteve në otoskleroz, sa to ngjiten me njëna tjetër dhe nuk bëjnë transmitim. Tjetër, mund të qojnë pasaj deri dhe në prekje të cipave trurit, ose infekcion dhe të kockës, por këto janë gjendje të rënda që tani nuk shifen më. Kjo zhurma e brendshme e veshit, me çfarë ka të bëjë? Ka të bëjë pikërisht me zhurma e veshit, tani ka shumë shkaqe. Në moshat e thyera filloi të gjohet, ndoshta jo shumë të thyera, por në moshat e thyera ka të bëjë me qarkullimin e gjakut. Në përgjithësi, vazat mbas moshës 30 vjeç janë të gjakut fillojnë të bëjnë ndryshime. Dhe me kalimin e viteve, ato fillojnë trashen, sklerotizohen, humbasin elasticitetin. Dhe ky qarkullim i penguar çon në zhurmën, dobësimin e nervave, nga përdorimi i ilaçeve, nga alkoli, duhani. Pra, është e lidhur qarkullimi i gjakut me aspektin e përqimit nervor. Plus këto infekcionet e erëmbasershme të veshit që çojnë edhe këto në uljen e dëgjimit. Po zhurma, pra, lidhet edhe me qarkullimin e gjakut përveç infekcionit. Zhurmën vesh njeriu ndjen edhe kur ka bllokim të hundësh, i themi neve. Pra, shërit presioni në veshin e mesme. Tjetër ndërlikime mund të vinë, a këtu du dalojmë se shumë njerëz e dalojnë infekcion e veshit mes nga veshi brëndshëm. Tre kanalet rrethor, gjysmë rrethor që janë vesh, lidhen me ekuilibrin për të rritë pozicionin vertikal dhe horizontal. Dhe çrregullimet e vertigo që i themin me marje mënsh, mund të vi qofë nga dobësimi i këtyre lëvizjes e limfës në këto kanale, po këshu dhe muskujve të qafës, dhe s'kanë lidhje me vishin e mesë. Pra, merren masa e mjekimi për ta ulë presionin e brendshëm, presionin e lartë të veshit të brendshëm. Veshi mesëm pra ka trajtim tjetër dhe veshi brendshëm që ka si shenjë të parë humjen e dëgjimit dhe marrjen e mendjes dhe zhurmat ka tjetër mjekim. Kjo duhet dallon dhe këtë dallim, këtë diagnozë sakt e vë specialisti, po kështu dhe mjekimin e sakt e vaj. Ajo që ne duam të theksojmë në këtë bisedë është që e para njërë të ruhet veshi. Qof nga zhurmat, qof nga prurat, qof nga uji, dhe qof nga blokimi në sezonet kur bie grip, kur ka rruf. Rase meren këto masa mirë, atër edhe veshët. Herë masere duhet bërë kontroli, pra shuje se vetë shtimi i dyllit të veshit, që në ullje të dëgjimit dhe duke si vesh të rënd, dhe duhet bërë pastrimi profesional, jo me... Pyetje doktor, më qenë se ram, është më i mirë pastrimi me ujë apo pastrimi që është bëhet me thithje? Ai me thithje është më i mirë. Pra, ata përdorin një solucion që e zbutet aty dhe pastaj e tërheq. Kjo e mbron veshin dhe e pastron. Shumë njerëz që kanë këtë ulje dëgjimi dhe zhurmë në vesh, është mirë ta bëni një kontroll tek otoiatri, i cili përcakton pastaj edhe formën e mjekimit. Nga më e thjeshta është pastrimi vesh. Ka raste për shkak të diabetikët zhvillojnë edhe në vesh këto mikozat. Sekrecion i shtuar me mikoza. Dhe ka rase që në përmjet ekzaminimit të veshit mund dalojmë që të na orientojnë të bëjmë analizat e sheqerit. Sepse dhe kjo dyll i shtuar ushtron presion dhe kjo mos infekcionit të daullës veshit. Këto janë ato masat që nëse ne të regojmë kujdes, atëre keme dhe dëgjimin e mirë. Sepse njeriu e ka të nevojshme dhe të dëgjoj mirë. Shpesh për shumë plakave, ju thuhet, më mirë që s'dëgjon, se s'dëgjon fjalët e këqija. Po fjalët e këqija i dëgjon, aman. Kështu që... Edhe nuk zihesh me lusën, më thonë, po që se nuk dëgjon mirë nga veshë. Jo, në fakt, dëgjimi është ndër mjetet më të rëndësishme të komunikimit. Gjitha shqisët, duhet t'i ruaj, sepse ato i japin kuptim jetës. Për shumë, një shije, shije dhe shijes, e ndanë baklavan nga salata, ose nuhatja. Njëri u ka nevojtë, i dhe aromën e trëndafilit. Po këshu shikimi, dhe po këshu dhe veshis. Veshis është mjetë komunikimi. Ajo shurth me meceria është gjendje shumë e rëndë për njëri unë. Pra ndaj, si nga prindrit, që duhet kujdes për fëmijit, po dhe vetë fëmijit të rinjë duhet kujdesen për ruajtjen e veshit që lidhet pasaj me dëgjimin dhe cilësinë e jetës tyre. Doktor, shumë faleminderit për këtë përshfaqje të gjerë, të le të themi në këtë minutazh. Unë e di që nëse do flasim edhe të tjera emisione nuk do mbaronim duke trajtuar problematika që mund të ketë veshi, por them që një ndër më të rëndësishmet apo jo doktor është kjo që ne trajtuam sot. Po sigurisht, ka dhe kjo vlerën e vet.
Mirë, shumë faleminderit doktor, ju falenderoj dhe do takohemi së bashku miqë të dashur në të tjera emisione. Deri atëherë, miru dëgjofshim. Bisedë me mjekun, një program dedikuar shëndetit me këshilla e kura mjekësore. Bisedë me mjekun vjen tek ju vetëm në Radio 1. Radio 1 në 93.2 MHz. Bisedë me mjekun.